Në Maqedoninë e Veriut, në fuqi është heshtja zgjedhore për zgjedhjet e dy fyshtat të 8 majt, që do të përfundoj të mërkurën e 8 majt në orën 19. Të hënën në mbrëmje, partit politike dhe koalicionet rumbullaksuan fushatat e tyre zgjedhore. Në zgjedhjet e 11-ta parlamentare, marrin pjesë 17 koalicione dhe parti politike. Kanë kandiduar 1002 burra dhe 753 gra. Mandatin për të formuar qeverinë e re do të fitoj ajo parti që do të siguroj shumisën prej 61 deputetave. Në prag të zgjedhjeve të dy fyshta, sot votojnë të sëmurët dhe të pafuqishmit, të burgosurit, personat në paraburgim dhe në bashkësi jashtëmartesore, si dhe dy personat të zhvendosur. Numri i tyre është 11.225. Më 8 maj, në rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, të drejt vote kanë 1.814.317 votues. Për derisa në zgjedhjet parlamentare, 1.815.350 votues. Dallimi në voto është 1.033. Në përgjithsi, për shkak të qytetarëve që arrin moshën madhore. Diaspora voton vetëm për presidentin. Në përfaqësit diplomatike konsulare janë paraqitur 2.569 shtetas të Republikës së Maqedonisë së Veriut, kurse për parlamentaret nuk pati të interesuar. Votohet në 3.480 vendvotime, ndërsa votuesit gjatë ditës do të munden vetëm njëherë të vizitojnë vendvotimin dhe të votojnë. Identifikimi i votuesve do të bëhet me aparate fingerprint. Komisioni Shtetëror Zgjedhor thotë se rezultatet e para priten të publikohen para mesnatës së 8 majit.